Përshëndetje të gjithëve, unë jam Ilir Neziri, punoj si SEO specialist. Gjatë këtyre viteve kam punuar në projekte lokale si dhe ato ndërkombëtare. Gjatë këtij rrugëtimi kam mësuar shumë gjëra të rëndësishme sa i përket një biznesi online. Shumica e bizneseve që kanë web faqe online, zakonisht nuk e kanë të optimizuar pjesën e SEO-s. E nëse ke ti një biznes online dhe nuk shfaqesh në Google, nuk merr trafik dhe nuk gjindesh askund, kjo është një humbje shumë e madhe sa i përket biznesit tënd. Andaj, SEO-ja duhet të jetë projekt patjetër për biznesin tënd. Andaj mos e le biznesin tënd të mvaret vetëm prej reklamave që janë në Facebook apo në Instagram apo në rrjete sociale të tjera. Duhet SEO SEO-n ta bësh pjesë të pandashme të biznesit tënd. Andaj, nëse web faqja jote nuk shfaqet në Google, nuk ka trafik, unë jam këtu për ta optimizu web faqen tënde edhe me shfaq edhe me arrit trafikun në Google sa më shumë, që në të ardhmen me ja pa të mirat që i ka SEO-ja afatgjatë edhe në konvertime të klientave e kështu me radhë. Nëse ke biznes, nëse ke web faqe, lirisht mund të më kontaktoni ose të më shkruani direkt. Unë për momentin gjendem në Hamburg të Gjermanisë edhe jam i gatshëm për çdo lloj bashkëpunimi dhe çdo lloj projekti.